Gjak trupallon vlla, balli durova. Balli durova vlla lesbikën, si e ka emrin? Po sa edhe Lesbikën, lesbikën. Sa edhe. Pa ja ma bishë, s'do s'du morit në të bele. E, po si nuk... Pa ja, ma merë ma me te. O, si mos ti të sa më qetë Po, beta ki, o po qit. 180 beta ki, o ti motre. Ga, se këtë do vlla Kozaku. Au dje, me me po meme, këtë do Kozak, na çat kajnë këto meme. Po me meme na çat kajnë kajnë. Lezhjane, të shifro rëpë lezha. Dal, e ti prapë aty. O vlla, o Kozak. Do ta shimo, do ta shimo. A merr vesh, do të bëj Kozaku. Këtu, Jam këtu barbona, shifrarët. Jam gata në Rritu. shesh shqiptarisë. E ti je Rritu e, rritu e pje botën. Te ul vetëm me pa live këto njerëz. Jo, se ka pas. Këtu s'të shiva A, prej tu, ardhe, të shiva motrën pjetë. A, Vlla, të ikin, jam e, barbona. Gjej. Ebja, ebja boni me tha, motrën shqip, shqip sha motrën pjetë. Ik fute prap, fute prap. Ik, shqip, dil, fute prap. Mos e fut më vlla se dal vlla, dal. Po e futet dole. Jo, më nuk, o vlla, në qoftë se Jo, nuk jo, do të ço më. ço muti sekondë Kozak, se boll gjumë sekondë tash. Mos fut njerëz vlla, më marr më sulm mu. Thash se plasëm. Rri droj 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 se njëri jam më dhon. Gjak trup kam më dhon. S'ke nevojë kësaj. A, Po po ma se shajti po ma e nga dërgove rob, live, po nami, ço, po ma po se dërgove shkruan. live, fol me mua ty, flasim. Po si njerëz. Po ma Po, dërgove vaj, live këto gjoj, të gjoj, xhirimit të flasim. TikTokut. Jo vlla, s'ta pranoj. Ke shumë drejt. Ke shumë. Tani në këtu, me të shajti e nga rob nuk u bën nami, a kupton? E Kozak, aj Kozak, ditë marr Kozak. La, s'jam për këto punë Kozakun. Po s'ka gjë më me tash, po e shajti herë. O çuna tani gjoni këtu. Ika se është datëlindja Denizës, kam ble 5000 euro vetëm luler. 5k luler. Më pranoj sekond, thot Joni. Ki ka shane. Ku je? Po një ikse ta shiva motrën ty me këtë adresë. Ikse ta shiva fisin, mund mes Dortmundit i shirëpt. Ty edhe në i pidh ropshi që rri me ty në Dortmund, ja u shirëpt edhe aty me. Pidh motrën. Do të rrafi mileti, o karut shumë. Ta q... Ate me adresë origjinale të shifsha rob të shife, a më rref mileti, a s'më rref. Unë si kam ra në njonit në qafë deri më sot. Edhe, a kupton? Po me më rraf në njoni, ja qif.